Fale është Max Biz. Rrit fitimin tënd në vetëm 5 javë. Transformo biznesin tënd nga i suksesshëm në jashtëzakonisht i suksesshëm. Max Biz është projektuar specifikisht për pronar biznesin si ti, të cilën të janë lodhur nga të qenurit i suksesshëm dhe duan rezultate të jashtëzakonshme. Sliro potencialin e biznesit tënd në vetëm 5 javë. Çfarë do ndodhi në 5 javë? Si të më thosh 3 gjëra kryesore, thelbësore për biznesin tënd, ku në asnjë trajnim dhe në asnjë libër ti s'ke parë. E para, zbulo potencialin e tregut të pashfrytzuar. Me stafin që ke, me klientët që ke dhe me biznesin që ke, ti ke një mundësi të jashtëzakonshme për të rritur biznesin tënd. Si? Fare thjesht. Ka disa teknika të cilat ne do t'i përdorim bashkë, ne do t'i flasim bashkë, ti do t'i zbulosh në program ku nuk është e nevojshme për të bërë shpenzime të mëdha marketingu, nuk është e nevojshme për të bërë ndryshime thelbësore marketing, janë vetëm disa aspekte të vogla të biznesit tënd, të cilat ty do të t'japin një fitim të madh. Zbulo indikatorët kyç të biznesit tënd. Cilat janë numrat që ti matsh në fund të javës, në fund të muajit? E di që 90% e bizneseve nuk masin numrat e sakt, fokusohen në disa numra ose shumë pak numra, ose s'kan fare numra, dhe asnjëherë nuk shikojnë se cilët janë numrat e vërtet që ata duhet shohin. Asnjë pronar biznesi nuk rrit merret të analizojë numrat e vërtet të biznesit, po çfarë? Merret me gjëra të cilat ka mundësi për më mirë. Merret me gjëra të cilat jo domosdoshmërisht janë për biznesin e tyre. Dhe e treta është si të krijosh një marketing bindës. Të gjithë flasin për marketing, social media, online presence, prezenca online e tjerë. Ka një mënyrë se si ti mund të bësh një marketing bindës për true fans, për ata klientët e tu, të cilët duan të blejnë produktin tënd. Kthe Max Biz, janë rezultatet të provuara. Rrit fitimin në 10 deri në 15%, deri në 30%, vetëm për 5 javë. Duket e vështirë, e bukur për çën e vërtet, po është e vërtet. E thjeshtë dhe fleksibël. Gjuha që e përdorim është një gjuhë shumë e thjeshtë, nuk është një gjuhë akademike, nuk duhet të kesh marrë për ekonomik, duhet të kesh marrë për libra biznesi, nuk duhet të kesh bërë trajnime pafund biznesi që ti të kuptosh gjuhën e programit. Gjuha është fare thjeshtë dhe komode. Elastike dhe fleksibiliteti. Ke akses 24/7 në komoditetin e shtëpisë tënde, nga do që ti jesh, kudo që ti jesh, në kohën kur ti do të jesh, ti mund të marrësh akses dhe mund të studiosh për biznesin tënd. Bonus ekstra, guida financiare e biznesit, të marrësh dhe një blueprint për sa i përket pjesës së funnelit në marketing. Investimi është vetëm 97 euro. Ofertë e kufizuar. Vetëm 20 vende janë të lira deri në datën 1 dhjetor 2024. Prenoto tani dhe garancia 100% lekët mbrapsht nëse ti nuk mbetesh i kënaqur. Vepro tani, mos e humb këtë mundësi për të transformuar biznesin tënd. Investo në të ardhmen tënde sot dhe bëj biznesin të cilin ti vërtet meriton. Pyetjet më të shpeshta për këtë program. A është ky program për mua? Patjetër, ky program është për ty nëse ti je një pronar biznesi i cili kërkon të gjenerosh më tepër targa. Nëse ti je një person i cili unë e quaj freelancer ose ekspert të fushës. Mund të jesh një doktor shumë i mirë, mund të jesh një video editor shumë i mirë, mund të jesh social media i shumë i mirë, mund të jesh një arkitekt shumë i mirë, pra ti je në biznesin tënd, sepse biznesi jot është puna. Në qoftë se je ti një i tillë dhe kërkon që ti të rrisësh më tepër fitimin tënd, patjetër që ky program është për ty. A është ky program për mua personalisht? Nuk e di të them, provoje, nuk e çahum. Nëse ti nuk të pëlqen, lekët të kthehen që bëjnë mbrapsht. Si do jetë videot, do jenë live, do ketë takime online, do ketë takime fizike, si do tjetë? Po, nëse ke këtë pyetje, është pyetje shumë e bukur. Max Biz është një program i cili do tjetë me video të regjistruara, ku ti do të kesh akses në telefonin tënë, në tabletin tënë, në smartphone-in tënë, në laptopin tënë, kurdo dhe kudo që të kesh nga komoditeti i shtëpisë tënde. Mjafton që të kesh një pajisje smartphone dhe internet. Kjo do të jetë e vlefshme për ty për vetëm 5 javë. 5 javë. Duket shumë e bukur për çën e vërtet. Po, është një gjë që unë e dëgjoj shpesh nga ty dhe nga persona të cilët janë skeptik për sa i përket gjërave të reja dhe gjërave të bukura. Pa diskutim që kjo është një ofertë, është një mundësi shumë e mirë për ty për të transformuar biznesin tënd. Gjërat e bukura na duken shumë të
bukura për të qenë vërtet, sepse shajë natyra jonë skeptike që kemi besim që mos është një skem mashtrimi, mos është diçka e keqe. Provoje, 97 euro dhe lekët kthehen totalisht 100% mbrapsht. Metodologjia jonë është e provuar. Ne përdorim metodologjinë më të fundit për sa i përket pjesës së mënyrës së organizimit të biznesit, ndara në hap pas hapi, për të dhënë një rezultat të shpejt dhe të strukturuar. Duket si skem mashtrimi. Po, e kuptoj. Zakonisht pronarët e bizneseve janë shumë skeptike dhe nga natyra e të bërit biznes, normalisht nuk kanë besim tek tjerët ose tek njerëzit edhe tek opsionet e reja. Në fundit, rreziku, çdo gjë pa një risk nuk ka. Rreziku jot është pothuajse zero pasi 97 euro, nëse ti je një biznes pronar biznesi që qarkullon mbi 100.000 euro në vit dhe mbi 1 milion euro në vit dhe 97 euro të duket një kosto e madhe, mos e bëj. Nëse mendon që ja vlen ta provoj, je i mirëpritur dhe unë të sugjeroja që provoje, s'ke çahun, fundit lekët do të jenë mbrapsht. A është e garantuar 10 deri në 30% rritje? Absolutisht jo. Në mënyrë kategorike, unë nuk të garantoj që ti do të kesh sukses. Varet shumë nga angazhimi yt. Ka shumë persona të cilët e kanë blerë këtë program dhe nuk kanë parë qoftë edhe një sekond të këtij programi. Atëherë, si mendon që mund të kesh sukses, si mund të kesh rritje? Si mendon që unë mund të t'jap garanci ty për këtë? Nuk ka asgjë magjike në këtë mes. Thjesht ti do angazhohesh dhe do kërkosh mundësi që të program ti ta implementosh në biznesin tënd. E vetmja garanci është që unë të kthej 100% lekët mbrapsht. Po, kjo është garanci. Javën e parë, nëse ti nuk të pëlqen, kërko më një herë kthimin e lekëve mbrapsht. A funksionon kjo për biznesin tim? Pa diskutim që ky program nuk është për të gjithë llojet e bizneseve, unë e kam strukturuar për vetëm për pronar biznesi, të cilët gjenerojnë 100.000 euro plus 1 milion euro plus xhiro në vit dhe kanë atë dëshirën për të transformuar dhe për të rritur fitimin e tyre. Industritë që mund të gjejnë veten këtu janë industria imobiliare, mund të jetë produktet e luksit, healthcare, medical care, janë shumë të mira për këtë lloj produkti, shitësit e produkteve të shtrenjta, për shembull, nëse ti ke një produkt që shet mbi 2500 euro, po, ky program është për ty. Për avokat, IT, designer, kreativ, arkitekt, të gjithë këta unë i kam krijuar këtë program për këtë lloj kategori biznesi. Nëse ti nuk je nga kjo lloj kategorie biznesi, unë të ftoj që ti ta blesh programin dhe për 2 ditë nëse ti nuk e gjen veten, kërko lekët mbrapsht dhe unë të jap garanci të plot, pasi ti mësove një gjë që nuk funksionon. Kështu që ta sugjeroj, sepse ti garanci financiare ti e ke, nuk do humbësh gjë, dhe ajo që atë duhet është vetëm që ti mëson një gjë që nuk funksionon. Okej? Okay? A është ky program i kuptueshëm për mua? Kjo është pyetje e bukur. Përgjithsisht nga trajnimet ose nga programet e biznesit neve trembemi sepse ka shumë terma teknik, ka shumë terma që janë vështirë ose janë terma të cilët neve na bëjnë që të ndihemi pak interior apo bon, nuk di ta them, nuk di ta bëj se s'kam background marketingu, s'kam background biznesi, s'kam jo rrej librat, nuk tuat libra, nuk lexoj libra, s'kam lexuar libra y. Po, gjuha që një business course si unë përdor është një gjuhë e thjeshtë dhe nga shembuj nga jeta e përditshme me biznese shqiptare në gjithë botën. Kjo në Shqipëri, me biznese shqiptare në gjithë botën. Dhe shembujt janë fare komun, a metodologjia tyre nuk është akademike, por është diçka shumë e thjeshtë. Shumë e thjeshtë. Se duhet ta bëj pikërisht tani? Për shkak, nëse është një mundësi që ti të transformosh biznesin tënd për 5 javë dhe të rrisësh fitimin 10%, pse mos ta fillosh tani? Pse ta shtysh fitimin pak më vonë? Pse ta shtysh atë next level pak më vonë? Pse pak më vonë? Çfarë të pengon? Çfarë të humbet? Përkundrazi, nëse do të shtysh më vonë, ti humbet mundësinë për fituar më shumë më vonë. Kështu që nëse ti e ke gjuhën shumë kuptueshme. Programi zgjat vetëm 5 javë dhe është diçka që nuk të lodh shumë sepse nuk ka shumë ke akses 24/7 dhe nuk ka shumë imbenjime nga ty. Pse mos ta provosh një? Nuk garancinë e ke 100%, çfarë të pengon? Komento më poshtë dhe më thuaj pse nuk ja vlen ta fillosh tani? Sa kohë zgjat? Tani si kurrikul, kjo është një kurrikul që unë e kam projektuar për 5 javë, diku tek 15 minuta, 20 minuta në ditë, edhe është diçka që nuk të merr shumë kohë, nuk të merr shumë angazhim.
thjesht i me një pajisje online, telefon, tablet, laptop, të cilën ti mund të kesh internet, aksesal kudo, kurdo, dhe vetëm 15 minuta, 20 minuta në ditë, nuk është në angazhim që ty do të të marrë shumë kohë. Dhe për atë që ti po e bën këtë program, mendoj që ja vlen. Ti investosh në vete 15 dhe 20 minuta në ditë. Vetëm 5 javë, 5 javë, i gjen shpejt.